Gazim me apresentou Nana Nasoi, Kadzu Induka Tayo. Que hoje Nana Gazim me smiki a charemzias. Gazim me estreia cantora sem nenhum de música se populou a remzia ou smonet. Njejtë si shumë rjetë e tjera dhe gëzimi është bërë mjaft e famshme, e kjo për të vetmi në fakt se është gruaja e djalit të Remzijës. Madje, nuk ka vëmendje vetëm për të, por edhe për personat e saj të afërt, të cilët janë komentuar ku pas kuhe edhe në media roz. Kjo është Nana Gëzime, se cila i ka mbushur 50 vjeç. Na ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.